Presidenti Progni, i cili bën një kallëzim në SPAK për Akshin, e ndjekim deklaratën e tij. Sot erdha për të bërë një kallëzim realisht për SPAK-un dhe Agjencinë Kompjuterike, Sigurisë Kompjuterike Alsir, për sulmin kibernetik, ku me mosveprimet apo veprimet e tyre kanë bërë të mundur që të gjithë të dhënat tona të jenë të rrezikuara. Në çfarë cilësi e keni bërë këtë kallëzim? Unë kallëzimin e kam bërë si individ, por i mbështetur nga grupi apo forumi që akoma nuk ka marrë një trajt ligjor, Rizim Kombëtar, ku deri tani jemi 850 programues IT të mbledhur, që kemi diskutuar dhe kemi parë të drejtë ta bëjmë këtë kallëzim. Zoti Progni, ju jeni një ekspert në fushën IT, sa mund të në thoni si pas jush dhe në kallëzimin që keni bërë për para SPAK, qëfar ka qaluar nga Akshi që të dhënat e shqiptarve dolën publik dhe u hakeruar? Të them drejtën, ne kemi kapur vetëm një pikë, nuk do jetë kallëzimi i parë, do kemi edhe hapa të tjerë. Pika që kemi kapur ne, që është publike dhe realisht nuk ka nevojë as për ekspertizë apo për hetim të thelluar apo të madh. Pika është mos respektimi i kushteve edhe standardeve të ISO-s. Kemi kapur pikën 13.1.3. që është segregimi i serverave, apo në Shqip është ndarja e serverave nga një layer virtual në një layer static apo lokal. Dhe kjo është e vërtetuar nga video e publikuar nga hakerat në Telegram, ku tregohet shumë qartë që këto server nuk kanë qenë të segreguar. Kjo kanë ndihmuar në hakerimin e të gjithë të dhënave tona, pra kalimin nga një server në të gjithë serverat që hostohen nga Akshi. Kjo është me dashje apo është bërë pa dashje, nuk jemi ne në pozitën ta themi sot, sepse kemi një terr shumë të madh informacioni, por kjo vërtetohet normalisht edhe saktësisht nga video e iranianëve, hakerëve iranian, dhe kjo ka ndihmuar edhe në mbledhjen e dhënave. Ne kemi hedhur edhe dyshimin që ky segregim nuk është bërë me qëllim që në kohën e patronazhistëve, sepse kjo lejon mbledhjen e të dhëna nga shumë server në mënyrë lokale. Këtë segregim nuk mund të bëjnë iranianët në mënyrë virtuale nga hakerimi, sepse duhet prekje fizike e server që të bëhet ky mos segregimi i server. Themi pak të kallëzimi juaj, a keni kallëzuar emra konkrete për cilat vepra penale, pra zyrtar konkrete për cilat vepra penale? Them drejtën, ne jemi konsultuar me juristë në mënyrë virtuale, nuk kemi pasur një kallëzim penal të studiuar në mënyrë ligjore shumë të sakt, e kemi bërë si individ, si qytetar këtij vendi dhe si qytetar që na dhëmbin këto të dhëna. Ne kemi kallëzuar shpërdorim detyrave të zyrtarëve të lartë, kemi kallëzuar nenet të ndryshme për mos ruajtjen e dhënave tona publike dhe cënimin e sigurisë kombëtare. Faleminderit. Po, kemi ndjekur këtë deklaratë drejt për drejt.